Ulë rrezikun e vdekjes nga infarkti. Mësoni përfitime të pabesueshme të speci djegës për shëndetin ton. Të përdorësh zakonisht specin djegës në kuzhinë, rreth 4 herë në javë, redukton rrezikun e vdekjes nga infarkti me 40% dhe nga hemoragjia cerebrale më shumë se 60%. Ndër të tjera, përdorimi i zakonshëm i speci djegës redukton me 23% rrezikun e vdekjes nga çdo lloj shkaku. Një studim i publikuar së fundmi ka treguar se në këtë kërkim shkencor kanë marrë pjesë edhe staf Institutit Superior të Shëndetit Italian. Studimi është bazuar në kontrollet ushqimore të bëra tek rreth 22.811 personave ku shëndeti tyre është monitoruar për një periudhë mesatare 8-vjeçare. Ekspertët kanë parë që përdorimi 4 herë në javë ose më shumë i speci djegës redukton me 23% rrezikun kompleks të vdekjes, 40% redukton vdekjen nga infarkti dhe redukton hemoragjin cerebrale. Aspekti më interesant, kanë thënë studiuesi e këtij kërkimi, Maria Laura Bonaccio, epidemiologe, është që mbrojtja e siguruar nga speci djegës është i pavarur nga tipi dietës së miratuar në të rësi. Efekti mbrojtës i speci djegës është i njëjtë për të gjitha llojet e dietës që ju zgjidhni të përdorni. Do të duhen studime të reja, thonë studiuesit, për të zbuluar mënyrën, pra mekanizmin biokimik, nëpërmjet të cilit speci djegës dhe të tjera bimë të ngjashme me të përdorura në kuzhinë ushtrojnë këto efekte mbrojtëse.